imediată. Po? Kinda,
Ciume? Mm. A ce mai ai cu paghezimii? Au bo! Au bo! Да, все его изнил мы му. О, подожди, не забыл мой изнил, он вам ел где? Рэндом, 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 Paskit knaqë borën, e paskit bot gjenet. Hajdeni, lëni tash, hajdeni më ngër buk, hajdeni me ijen. Au po. Ha? Au po. O, me si zio, me zio, me zio, e ka bol. Puj s'ta prisi ti, kur? Unë e ti, zoti. Ka problem, dume. Beta? Beta. Unë e ti, rë zoti. O, ga ija. Ti, beta? Ti, të zidene. Dume, Jume, e nder, e për mërzën? Jume, e t'in kom, për mërzën? Me s'ki t'jani si s'te dhej kur? Shpet, shpet, shpet! Shpet, hajt! Lumshin, ju post, ija ju post. Pa e keni knaqë o borën, e keni të lirë, e keni bo për mërë. Selim, a disa mire kanë të lirë o borën? Pas shyre kanë. Shka pa të marrë mi lirë o borën? Borë i poqë a konë, se a gje kënë të sunga? U të marrë borë i poqë? A zhë i nga dhjem me politë këna e. Ka të lume? Ka dalë bërnuse, ka dalë bërnuse, se nuk i unëshën bashkia për sofrë, shë e ka për kjo? Shë të unë falë, a? Shë më nuk u bo, pa hiri. Jo, ma jo i e, kjo mësu, unë spit vetë me humër tavolinë, lo ku qyqë edhe djemë, pa më mujë në sofrë, ma ome. A, pashka i e se mësot, mësot edhe ti. Në qëfar tavolinë e marë, jemi në pares të toa, të në Gjakova ka në humër edhe hanë në sofrë, shë qipë për në madhë. O, ka që ljë vane e kuna? Ja, për pak Qapë ma e një që, ha, desë. Nere, ullu me dhe tamlin që aty për mishë për retë është. Hajtë pasha i e në bjerë, sësë. Qa pa të kodë pa t'i gjojnë atë mirë? I e nere, a ma i desë. Ullu me i në ratë. Ju me por, zotë është në mele do pa t'i gjojnë asë ko kanë t'mirë për. Por, a, ma që. Hajtë që ke jamë. Buko, buko, buko. Qa, ok. E këtë më jetë, si të këtë, pa të gjuna! E i për mali vi! Se të lasë me dhe për një herë, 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 ku kërë pa? Që aty t'jallë ku këllë të në herë, t'i o këtë tretë. O u që atë kërë për në trasha, në emës e bjerë jetë. Që po thu që, po pi uqinit, është, ku ka kërë më të mirë se të uqinit? Ku kërë më kanë kërë për mirë, kërë pa uqinit? Po, pasha e jeni mirë është. Ska, ska uqinit, jume? Kërë pa uqinit, a ju uqinit ka dhe detin, edhe ata, bre, zalit, edhe detin, edhe kryve. Në u lume, a e kone e rënë qëna? Jo për do, për vjetë për vjetë. Vjetë për vjetë për vjetë. Pa laj me lume, veqë o kom puna që mi arë gjitë shumë për dasë, sepse ju kishë qua i e deti, bile për kur gjo, për i në ta, ku të mja u shetë gojë. Rasë marë bukë atë, rasë marë bukë atë në qëre gojë, edhe ti e njëse me në gojë kjo anë. Këm gojë a një! Këtë shone, po në kanë smitë sësa, e që këm gojë, dhe kur ma ju të kështu? Ha bukë tja? Kur për të një marë monar? Ha bukë tja? Kur jo pë 500 vet, një pëtona me tirë gratë dhe sa, u mërë sopa të 300 gratë. Ba si një ka tini marë munionis, si një ka tini marë munionis, si që të jo që ato, a tini marë që du të më shku dhe do në zbori 300 marë ka shku. Ani shtat? Po, 300. A buk djan? Ku marë me hongre që me të në fëtë, a më zdashtë me shku në djetë? Me të fëtë. E djetë me shku, e nësë ki me shku në djetë. Ska djetë iqë? Nanije, oj, nanije! Qe, qe! Dirë më njerën! U, djatë se kë shka të i qafën, shka u vanove kështu? Shka u vanova? Me s'pe ki që më t'i përpes për to, ka kaj... Shë, s'ka të për të një kushia! Shë, ka të bjeko!
ta kret. Unë me nëzishirë dhe vetë e kjo dhe fjellë. Hajde se s'ko kanë konë fërë trona. Jo, s'ko konë trona. Ajo më agarë me bajtë sene këla. Shuj, se këtë një. Shuj, shuj. Hajde se këtë. A traktore së në diqën trakto. U pu ta kret, ma za ma kesh për mu. Shak i bo djelë kështu, po ti gjysën e senëve si pas ke ble. Shak unë bo mëra, pak u ka do këta? Kur gjos pas ke ble, hiq? Lemër se më këput, kreti më lodhë, me të lashet mija. Qfar të lashet, po ti kur gjos pas ke ble? Tona ti ku më ble. E qëta kuja bleve qëta? Qëta kuja bleve, në nësjotë ja bleva. Tortja, ku o tortja, ka zëmë ku o tortja? Pa, thash djelë tortën mi ble? Ku më marë mërë për tortët që jo me të thatë pas i dinarë? Ku më marë? Man sa ma keq, po marë mërë për ne vjen dhondri sonë të marë e pise limakës. Qfar dhondri mërë, ku shumë kese limaka? A me so marë dhënë brandë dhe? Ka dole di. Kaja. O Selim. Ha, mërë. A e fjallaj me e qëndi? Jo, mërë, sorë, hallo. Që fjallë të po me nërë? Ja, ko me shira dhe. Kujemra me të që u bërë kretë kështut? Pasha zhjotin, mërë që më të ka dhu drejtën të ashtë vera.
E përshkoj që aty në një kreditën për ubi, vëllaj. Po ju? Bashkë mirë. Që? A moj ratu të punë, da ju është? Po, po, në, buke, krype. Të në të mirë. A i që ati, shko një punë, mërë. Urnamet. Kryesori, vërë që ata dy mu konë të ratu në mi që mirë, se se në qërë të në vine bonë. Po, vëllamet, edhe mu së pëmdhime në parët, hishë këmi u qikë pejtë po që se dhejba. Që ka të parë mërë më të dhejnë? Lej Pilike do se anë këtu e 300 marka për ndokën, Gjermonit. Qysh? Sa? Këtë anë si pëzios, hej! Ata me stavni të ashtë shkumë cumë për ndokët asfalt, hej! A ti që si ki vra komën! Jene që, juve! Njëri su? Po pse fësha botën qëto fa mua gjithë? Su binjonim. Jo po qështu të munala me bebam ki për këto atë? Që fmi të rajtë e shkojmë të atje. A ti se i vjelo? Ja, që atje që. E, a ti që së kësej? Vjetën dikën e ti, a i kena me folë për asysht, a? Kupëllu? Që atë? Ec. Hade. Hajde, ku të ushin të aprinzi? Ti? Më shka mulja? Nuk i pasam arkosimet me veti. Po, që të pa? A të thash në një shku me mën? Po, bukën, po. Të kam një. Të atit një marë bukën. Ja, smjet. Aji. Ine une. Edhe une. E, ku në ti? Jë më sulaj, paja, paja, por, zotën, paja me fojt një shka, paja. Hadi. Që të vitilo e vishë fojt. A, shpejta. Na, dëgo të vaj dhe ku të mërë mo? Shpejta, vaj qëtu. Ade, bishtë. Këkë, dhe. Në t'kanë zhut drejtë, shë akom qef që jam pijakovës, ku të nërët ku pas qef më kom pijakovës. Pijakovës? Po? Se ju më përpara pikojt që i konë? Pijakovës më farë më alif. Ani? I, po, adi këto, adi në erniki që si detë për do këtë të trini, aha. Qërë, bërë, që më vendi, pa, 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 kina mu këtët. A, i farë më alif, i farë të knash, i kina mu knash në detë kërë që kërë, dhe kërë kërë nuk o kjo i pa, pa, u i në detë i qëfarë, dhe ku, a të pane, e? Jo, për kërë që më kërë ljume, une këmë flakru këtë kërë që kërë. Kërë se ki pa e që që? Kërë, këmë po atë Ima, po pasha zot. Ai, po peska çan aty. Ai, vaj ma di viati peska çan aty në lag, nuk kena aty ku lëmna. Pasi kena më hunger booking hotel. Ku ku ti shka të dëgjat? Edhe kena më fletën në hotel. Po çoti. Ka disa mirë është aty. E na fshin ato sopën e kret pun na vojna veç. Hoza më ma. O, masa me atë qysh është hotel i madh, aty është plazha ku këtë ditë një po, farë zoli është i një, atë po jo si që të me dhlim trupi me të fa, o. Në s'kesh mërë pra mua lifi. Aty rrimë ratë. Jo mërë ka dhe ka rrika, ka dhe ka jolla aty për mushtria, atë në që janë gjithë me herka, ku ku kënaqë, me me qatratë. Ha, ha, dhe esë, tu. Aji, ma të ka mua lifi. Esë, hop, hop. Ha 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 Ha? A ti që më bëmë të... Ja, këmë dojnë! Më pisu e këtë dojnë? Ty pësëm! Më që pësë përgjësi? Ty pëtash! A përgjë qef? Ferë? Po ja kam dhimër që jam e femë, se të prishë, brej! Ma ka të rrimë ty? Ma më bilu me së të përgjë? Sa përgjë? Që pëtash të dojnë! Për të asë të hojë! Dik, bre! Pa, rëma! Jo, së me dupë pak! Dik, bre! Dik, Dik, bre! Dik, bre! Dik, bre! Dik, bre! Majmunja, majmunja! Këtë bëjnë të Jo, me që tuta! Bravo! Që që so? Ajiii! Që që mërë kësë këtë e? Kukë të gjallin! Që ta kisha prisë!
Po du ta unë vek për të bënë ajsan, për më alibi me mes pashku atë janë ditë. Po një ujë për pak qëmë ljohë. Për shoqë që të fëshoqë. Dik, shakia e ljohëve? Jo, më qëmë ljohë, po më dhëjmë të ti. Që morë paninkë, u tute. A di shamë ki tutë? Jo, më që asë ti prisi për më konë, vetë vetë. Aji, dhe zënë e gërë, për shoqë. A për dhe më ljohë? Jo, më qëmë. Qula i i ka i do të cokë me s'pena vje me cokë. Për një kesh vite, si ti prisit dhe cokë dhe vetë. Eo, ti gjonë! Falë. Paja, paja. Matë i shtu. Shtu a? Shtu, shtu. Shtu, shtu. Me kohë me duar, sa? Mirët! Aja, të zaj vjellat. Lëngu, lume! A! Qumë që të fatë syri, ej! E, u ditë që të pëvrohesh! Qa të banë nëma i fillis, ati të i fillis! O, qumë se kira me shku zonë të atje, pëvrohesh, pas anë e me të morë! Qumë e një me patë morë, për ty, ej, të lapë të më këty! Ha! Shkruj, lëngoj, lëngoj, i, syri, syri! Lume! Aj, të këshyri! Rui! Më se në kusë atje? Jo, jo, kërkush, haj! Lume! E, ka dole, ka dole, di! Lume! Që të zinqesh dhe për më hupë Mohamed e Shabatën. Qa zinqesi, koma, mu qa ka qimë koma, bo. Kukulloj, ku shetit i këta to? Ska ti gjomë shuj. Qo shabë, jati ja unë i përso. Leta suj. Ma mirë ti. Shumë se bëtë mabu. Dik. Dik. O, shtigi. Njori, Shabani. Sa ti nga të talakot? Ka përsoni kështu? Që, erëm me talakot ty. Mu? Po. O, hajdi mundi. Jo me si e? Mirë, mirë, fajmë njerë. Shabani, aji mirë. Se, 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 e, u bojë nërvojës dhjilë e sani. Hajtë mundi, mundi. Sa boni? Që? A një dojnë botë ja? Po, me. Po, sytë. O, i kumë sa ka të komë për tikë. Që sahat? I sa të njërë të batë e sa tje ujnë, a i më rajti, i s'ko një ujnë fellë, ju më sa ka të këtë i bra me komë. Për batë ku ke po. Ja, për visë pak që aty. A një, sa boni ju? Që? A një, pëtë, tjore, tjore. Që me grunë e njët? Po, jam e shku. Ju keni me shkua? Po, ja shkelem na, njës, pas njës. Edhe une? Ku ti? Une ja qinë pej, të dojë. Pej? Po. Ja, i zba veja me shku pej. Që ku? E ju ku keni me shku? E në Turqi ose në Bulgari. Në këne me shku në Turqi ose në Bulgari. A i gora? Po. Po zotën? Po zotën. Po, e. Po dit? Ha? Pa, paja? Që? E, po arë ku përmerë. E, kemi qitë gjithë dimë dhe më dënë. E, o gruin? A po s'ka kërgjë? O di, ka e më ka të njeri, pa e më ka të njeri! A po s'ka me gruin, qërë, a për ti një një? Më s'me ziti? Ja, ja, hajtë. Për më vjekesh? A të mërë... Pa e një herë! Qërë? Hu, hu, ku dik, që me bugën jenë të në marë? Hej! Jeme aty bugën! Hej! A të mërë... Hej, për qoka! Hej, për qoka! Dhe në mongër. Ja. A i në asonë të t'ju? A i, kena mongër tjetë larë. Tjetë larë. Hadi, njëri, njëri, hajdi, hajdi. Ti, tjela, op. Hadi. Ka një mërë, ka dalë mërë, ka t'im si kështu. Ki mërë, si mba t'a ka t'u këtë urë? Një, por, ja, ka dalë të qëtër kur do t'me pri. Kërë, më t'mu qëra për shati zonin me t'a një qërë. A di shka t'bëj? Ti mba t'ma pun aty. Ka dalë Hoj, afroj po. Kam bën abisë. Afroj veshin. Kam bën me të mi his, pas ka kujtë Leon i zis duk. Jo, më kesh pa, si e ndon veshin. Kam bën kohë. Hajde tash. Hajde. Se le të prim ty. Hajde. A moj të odëmi. Kam
A uite! Haide, haide! Haide, haide! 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 Poate nu bani ăsta, mă duci, cum e la fiu? Cum dă-ți mă arhit? Eu zic și achim, ce-am luat de 5 ani? Ce? Pune spada potul ei sat. Cu el nu te zi, mă zi de pe croa eu. E, pa, mă zic. Cum dă-ți mă arhit? Vi se o atruit? Bună, zuar, mirë se këni arë. Mirë se kemi gjetë për një gjithë po. Ljumë shimë këmë, ljumë kafë. Po ka në me dhondri më rështu. Amor, mă duc în lume, ce niciodată cu voi. Sunt 10 minute, aș vrea să mă bat, pati. E bine, ca mor cu voi. Ok. Dar cam ce pe voi? Eu când am zis, vrei apla. Soțiul. Pe mine. Lume. Dându Billy, pleta, pleta, pisola, crezi pe lumea. Në galerieta. Po, ati shush, në Gjakove kemi do adete, i kemi ashtu, po vesh adete bashkë të mira, edhe shoqyrshi në kanë metë që do të vjetra. Ate përdo, më të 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 Okay, Londër. Ai, mashallah, be mashallah. Po preke dorën be njerëve. Ku se morke për çave? Ah, po martu mesë me shumë po gëzove. Mashallah, qyre. Shefanin e kemi me shafir prej prizrenit. Va, va, va. Tu e se gargjia? Jo, më shfa he gargjie. Orde e grumësem edhe grumësis lëm. E ka martë një zeman shumë keq. Apo kupto? E ma shumë keq. Për para e këm kom, po vjen baba, po vjen nona, po qyrin onave aty, po qyrin, po gjojnë në qika për mu, po vjen, po pysin, mëre më garë, a po dush me martu, mu po vjen lezete, mas po guzo me folbe, po guzo me folbe, qysh me sonve, a po gupto? Pa, pa, pa. E ma tarë vaksës këmar, e këm qirë që si kafiqa, që si... Tyri, tyri, ka po shkojnë be, qita të reja be, po shkojnë be, rinja be. Qashtu është, po vish, po vishin, dhe me qasi futana shkurta, po bojnë me sy, me dorë, me amma njara be, e kam shkojnë be, valla be, valla e pa. E le unë e kom pas një tre qika e kom lonë, qyqyr. Ishala karahatu sotë, ishala karahatu. E kom rahatu, Londrat po darë mirë, qyqyr, alla bere qatë beshe, shumë mirë. Apo kupto, e këm edhe djallin e këm martu. Po. Djallin me këm shku, me këm i Suediami, ne dhe... Qysh poson, që tjerë? Zuar dhe erë, mërdi. Zuar dhe erë, mërdi. Zuar dhe erë, mërdi. Zuar. Zuar. Oh, hajde mërdi, Aziz. Më shvedo dhe i në ma ofrejsh aty. Hajde, hajde se petlat e dhondrit mërdi. Mandje, mandje pesa burra. Pesa de mia. E bosh mir. Mir, pas mar kop. Se pra ke një telashe bosh. Për telashe Marcelin, mos e ashtu. Ne atë muhabet po. Ne nisi në ordë i lumçin kontë. Për mir gjithmonë jarabi. Hajde shumë. Merda. Selim mar. O na mar fal. Tash edhe se nëse ai muhabeti duhet me vazhduaj vazhdon me shasia, shoqur që u mishasume. Shoqur bot. Na ka kop vabe modhe me kon drejtën bot. Bot pasha zotën bot. Po. Bishkaçi. Ha. Me thonë drejën, që qënë në kapë shumë që gërën e nga që të e dëjni. Në lëku, blatë, në kërku, me dhe shumë për këtë. Më gjepa të në vetë të bërë. A për të ditë është dhejnë, pak. Vala me. Edhe unë me thonë drejën. Po? Po që di nga të tënë në mi dhe në e këndë dhejnë. Po në qeta. Po në i qënë dhe të në jam që në lëqenë që atje, tënë që janë me të. Hajde se ndërshkoj. Hajde, hajde. Shakim? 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 Shakim?
Pëndo këtë që burra të danë të knjaqin përsa. Po, marë që shumë s'mu da, të natë minat i patën mua bet ju bombol. Edhe une e heka një dërt të matë përsa. Jo, jo, se ke heka dhe janë. Pse? 300 marka. Merite. Atë se vi marrë. Kukën? Ja. U, t'ja nësta i rrëmë postë, ha? Qëka i paskallion e t'jallë kështu? Unë që t'u fashë mërë të shtinë e minërë? Shkeri nga tine, unë gjën? I pas ka marë Azizi, pra. U, djarë, të frantë goja, ka bën Azizi atë punë? Nështë ta ka arru dike milion, ha? Besa që pra dhe ndër është ta i ka u brugës. O, dik, që që aty bluzën me tel që ato, edhe ato u lanket a gravan që shini atë? Që më u lanket ka veshtimi atë? Ha. Atë me vezë në që ma i që me tigëra? Por? Rrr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 
Shtemi që atë, që edhe këta. Shto një shqipë. I ke ku me. Ja, përta. U i ki të mija. I gjeta. Në këmë të që të më kanë një tre më kanë. Që me që ka ku po atje. Gjume. Ja, i dhe në tre jasë. Të në e dhe në. Të vallë, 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 të Po, që në të shtona kanë mjetë? Ajë mërë të shtonën? Po, e të shtonën e shilte, të shtonën me gjigja, të shtonën bende, të zare të reketë që... Po, që ashtu me jetë? Ndro, bilin një dy fjerë në ditë, pra të të? Po, që pra të që se ka marë? Po, që shtire të? Që me jetë që to? Smeri, jo, marë, jo! Jo, jo, marë, kapi! Jo, jo, dhe një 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 Ska përse? Fani një njërës. Lej, mërë një jesë ku shkone. Fani një jesë. Shala shkone mire, vini mire. Po e në. Ani, so, po e marëm telefon. So, më soha me juve. Hajt, ratë se për lopit. Hajt. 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 E me kokë? Shaki mërë, ka të mërë shaki, shaki, që mi e drejtë? Që që mërë kërë që mërë kërë të mërë shaki? Që më sy njëherë? Shaki? Që më sy pëtë thamë? Ja me time? E, e një përë më shtje dhe mu më thajta, që? Alo? Alo? Nadia këtu? Ka mërë vlasi? A je mirë? Që shimi krejtë? Biseron njësi është? Fmitës janë? Mirë, mirë. Që është ri pak që t'i pufërshon? Aha. Që shtë duke muse vla? E mirë? Po po, dyja t'i kam t'i mirë. Aha. A ma jak një mund pak telefon? Ha? Që dy dit, që fara maneti dhe, 500 marka, Selim! Ακούω!
Selim! Selim! Ha, bre, ha! Shko mu, bre, shko mu, ha! Shka, Mardi, ki shka! Që që? Ha, shka! Nusja! Nusja, u, a janë dhe na? Jodja! Ku janë, Mark? Jodja! Qysh ma jo, ku janë, pra? Që që? Nuk di! Qysh ma nuk di, a ka shkun pej? Jodja, nuk ishim pej, fola me kamerin të nëma! Që ma me se njës marë të knejnë? Jodja, që dytit? Që? Pej, Gjako, ku djanë dytit? Ko ka nanë, Martis, Lomi, ajo nuk bën pa o nanë të nëna, vetë sarë, po dhe përshko në për nanë të nëna, rrë mërë të nëna, vetë që ma se që aty e gjo? Ti, Lomi? Po, praj, shko bre, forë, zotën, që që i... Alo, Zoyana mi, Nadjia në telefon. Si e, e mirë, që shërë zëtë një islami? Mirë, mirë, falë minërës, mirë. A ma jep lumën telefon? Qësh? Nuk janë as të ju? Nuk t'u kanë lejmë? Selim, me vani gotuj, edhe një hapë. Alo? Po, zërë në një, nuk di? Që dy dit janë njësë, dhe është mësion të ju, u plakropë, këtu të mësi ka gjithë gjërruks. Mërë e kretë? Lume, që të në ku milioni ku musë? Dhe që të është kopi tuka, që të është dhe dhe që atjetë atë qësi. Ditën e mirë, zemra, se lje. Mërë ujë, mërë ujë. Mere, qoni pi, qo, ha për shkollë bo, ha për mësë mërzit. Nuk janë asë të islami. Mësë mërzit, për në ku kanë me konë? Nuk ditja. Ha në marë s'kanë ku më shku vina, për të vinë mësë mërë. Qështë janë nuk kanë ku më shku? S'kanë ku më shku, di une. 500 marka i kam në vetë. 500 marka? Ma mërë? O, që që unë, po të më ndoha në onda që kom po. Hale. E, Ljumi. Ha? Një më që ullohë, ha? Ka pi pa kuqat e ndërë, e shko kërdan atë këmë fonë. Hade. Se vla që ullohë, api gjumë, ku ki pasi të qumë, ku ki pasi të qumë, ku ki tu është marë, dhe me pi ujnë, hade shpeta. Atë këmë fonë që shko e fonë, dhe një këmë. E, këmë. A di gjatë këmë fajta? Ljume, mi pasi gjallë. Për dorë dytë, ma tharë mi dojnë s'fisë. E, i pa ma një gjadë i ka patë. Ta një oka. Një gjaj, gjaj poqe. Poqe. Haj, një mi atë, ta petë. Ta shtine ujnë në goj. Goj? Goj. Shtine dhe, që kujtë në erë, bënja krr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 
Rajda? Po, bravo. Shtire tash në hum? Në hum? Në hum. Shtire mirë. Shtire nga e kështë më hum. Më se më zërgatove, më dalë. Apa, e përshka jo, së të më alipet. Më të përbë dobe. Unë, unë i smuj, unë i përgjallë. Jo, përshka? Më lë, të utëm. Jo, më lë, të stafi, jo, jo. Për ditë kena marrë dhe nëke, shtu mas pojë, mas e mi gjithë ditës lëham. Gjume. Ha? A së njës, na? A së njës, është. Ta së akrati që këtë bingja? Ja, ta është në flajtë që Alo, urnani, dika jeti? Diki? Kushe ju? Aha. Jo, ma shku kësha. Jo, me totën, jo, nuk e lejmë ruhet. Anë, ditën e mirë. Kush ke maj? Një shok i dikit. Shok të dhe jabon që to, ma hopen t'jallin. Jo, ma i shok. Po, po. Shka më nëfë prindi me suboft. Për me dollë jashtë s'ma mërmenja, viza s'kanë pas, pra s'pë di. Mëse s'lëm, për viza më zbakja e në hisë. Një në agjensi turistike, si të marrë këtu. Ti këtu e drejten që kusë në vaki. Aty darën i presin, në përmanë e drejten që rëmëni. Kush ju mush i menën më i motë, kështu lumja Gjermanin, kur se ka përmenë? Vesh një pas mush menën diki. Valaj më zënë anje, diki një që i kënë tjeli haqë, sa ne i sanë. Vetëm, jam kish kërzu mu, ja si kish kërzu kërkullje. Qka po thu që në kish kërzu Azizit në kërkullje? I mashtroj dikush, i mashtroj e hejli koftë. Ja, vetër. Po, letë shkojnë ku të shkojnë, ma mirë se këtu kërkon nuk e kanë. Qka po thu djallë, nuk kanë ku me shku. Jo. Babë e nonë nuk gjojnë kërkon. Lumë të goja zënë Azizit, që ashtu është? Ha, vërë, babë e nonë kërkon s'kanë me gjithë, vëllë.
Falemnderit. Gëzuar. Gëzuar. Dek. O ka takona? Jo pe djokët. U gënjoj ta lumem. Ka të mëson. Du më ton diçka. Po të kujmë në spi. Ki më mësu edhe ti më bëjë që që gjela. Di më më në, jam e zdi. Di mama më kam mësu me bëjë që ti po. A, ma kona shumë që që gjela. A një apë nga të ndash dishka drejtë, në vishë. A ma të një ashtë të gjela, në a gjela, në që i bën ija. Jume. Pira, po e mëram, që ma përmen në ijen. Qa e? Që më ka mërë mëllë. E, më faj, dik. A pa më faj? A përmen mu? Ja. Ska për që. Gjuar. Gjuar. Shumë Allah i leleni këtë muhabet. Se jertë lalli gjakurës. Kështë jënë është që këto? Zëja zyba me mojen. Ku shkokën më tërë këta? Qëta shim lep. Ku ka mu shpia gjithë që a ju pas ka konë motra e me. Jo, unë ika. Ku? U stokë fërla me këti, kështu ka da balu pëna me. Jo, atin me sim lep vjetë. Jo, më tërë dhe ti hajde me mu shkojnë më një. Shkojnë të ngojnë tjerë që aty kë njotë. Ku shka njotë? Tu ti shkojnë dhe fiti jam i motë. Ku ti jam i kalzu. Zenagjie. A mërzit e bëja tja, pa mërzit e shpërdiki. Pse bëja shka pata më mërzit, pse shka bo? Qyqmir? Shka më bo, motra e me mazime t'i këtjali me gjithë nusë, a la pa e minë zeti nusës me shku azilat e në Gjermunie? Kushtu ja. Ma marty që ka shku e në azila, ku njeva? Jo, qyqmir? Pe dojnë një fshe, qyqmir api manitinë sa, kretë fabrika në përdakit, ta fitia ka një mullë t'u liru Gjakova. Ma kesh mosë me t'i nusja. Me gjithë djali nusës të anë i lezetin, halo. Jo, me farë shpia. E të milon këtë farë njone, këtë farë bafe. Si vihë. Ku e tanë nusja a kishë më shmenë. Se bjo, kushtë ta ty që nusja? E të me ti zëna një amërzite, ku ku është krumë, ku ka po është kreta. Të mi paska qita kërët me plonë. Alo? Alo, ije? Dik? Lumja ije. Lume, lume, që ka mamet? Si? Dik, ama zene që je që lume, ka të një zonin? Ije. Ku ija, lume? Ija, lume. Po vëja një evazionit. Ku që ka lesë në qonë? Shka të thamër, ku ish? Ku gjodh, djallë, vesh më tha ije që shje dhe ndërprej. Aqa, bojmë një punë, paso. Fajt, bë, aqë. Unë e kom një shokën që Kosovaki a i mirët me qësi punë, që e ta zilion të asan kishë mujtë më në informu t'i shka, më në animu. A marë? Aziz, merë, merë e telefon. Qëpar që Kosovaki e marë? Pa, dikua që Kosovaki, a di so kushtën? A po kujtë t'i qo që Kosovaki janë peja? Kajni ka falë një dhe ju, qa që Kosovaki e bja e që shukë putë. Që e ka pola e dronë Amerikë, ko ka ku me ditë, ku a... Përzezoja Zubo, ti vishë kesh njëllë. Ku ka pos marë më shku në Amerikë, pa e asë pare s'ka pos. Pare? Ju pro. Më së avdone veshën, se kjo vishë goja helë një vjerë. Shemë si në me keshënim, ti t'ligat me marë, me zëtë në sëmi pare ka në pos bëllë. Këtë më halë adim, që 300 morë ka lumja mu i ka pos të falave. Falë mund? Po, po. Që, më se shi... 300 marka me nërme thonë dhëndës pare kërë shku si kishë pas leon, hiq ati nërminet. Masaj 500 marka të dhe e vetë në pej, huvaj kishë marë, qeres. Edhe 50 marka, ja kishë pas leon. Përse bolë, zhipo, bolë si e ka do me në tërnu krejtë, bolë! Yeah.
shok, lutem. Pagesin. Kur do? Pagesin dy Coca-Cola. Dy Coca-Cola? Po. Po ato të mia të kenë më vëlla. Pse ke duhet i paguash? Paguash, po i kum paguam unë njëherë. Ma ku ja ke paguash apo? Ku e ke pun? Sa pore? 6 marka. 6 marka? 6 marka. Fal, më lije ti si. Çe 6 marka? Ambes. Fal, nuk vjen diçka. Ku ja bojnë vëlla më si para se më dorë. Kush ona? Po ti pra. Apo si mi ki gruja? Sa po bëj me dorë me si sa kilo me mua? Sa të bona? Më skipin ai sen? Jo, më skipi ti. Jo. Sa më bëj me dorë me si sa ki? Sa po do? Oh, më fal. Ja mërë. Ja bëna frajrë tem. Ku ke frajrë? Nërë ke frajrë ta? Që ku ka? Ku ku lume se jam gjët? Ku ku për mu katastrof, katastrof? Po, po una hotelet se ti me skumbër. Ku ku për mu se jam gjët? Gjall, pim Roma, a kom si me bedi s'ka? Mjerë përsi kom një pun, me si din, dhe më një më 318 punës. Vitë më ka dolli herë beti diska që më përgut, kom pun, sa për gutës, dhe më një më 318, me si din, hotelin jam. Po që në hotelve? Hotelin e parë, nuk biti as vetë, i parë, si onës, hotel e trans që janë. Po këtë edhe të hoteleve? Dhe të hoteli, po qaj ma i strajti bre? Po ve, o që që është? Ej, mjerë ka dolli, a kom më si dhe më më qu se kom një rast urgent, sa të dus për të paguj. Jo, ha? Se jam përgut jam. Qërë? Ja, shmaj. Ej, hajtë bërë edhe nuk im konë në cimë kur, jo që jemë ka tukëna, për krytë njënës. Po, e ku mirë vlo mu jam, njëtën e njëta s'kaj s'pot. Hajtë vlo jam, hesë jam, hajtë, pilë kërës, hajtë. E ku më përjetu i debohën, sëtë se për të kalëzë si shokë, që zdigoja me të kalëzë. Shka? I ku ajtë një? Për Gjilanit. Për Gjilanit? Fa, fa, fa. E ti për gajtë një? Gjakovës. Që si kemi? Fa. Fa? Se gjohës? Kuç po ami, sikur temi ne paske. A ti fat do? Jo, më unë kom dik. Nëse si fat si dik, tri gjerma. Po me vet diçka. A je matun? Jo, ole. Fat bordi ti. Ska kus me pisko. Çe çu kjo është hoteli? Po, më kom dit. Faleminderit shumë. Fat. Me s'ka nevojë me përcel, me zdjeket, me stutës. Jo, stut na di rrugën. Stutës ja? Faleminderit shumë. Ske dorë. Bis, pritëm dhe ti më rama. Pritëm këtu, një minutë. Një atë mirë fatë, falim dhe, që atë rritë dhe ty për një njënë. Ku, që farë të uci? O, mërë zëtë, së ka të bona, mërë, pëse me ju, mërë, së Kompanjën këtë gjionë. Së përdu ikë, më fërkaj. Sa ki mërësu që një më mund pa lidhe? A përdu të shkëmanëve? Ikë. A përdu së bilet, a këllore? Ikë, përdu. Ikë. Ikë, më zëmë fërë, më zëmë përkaj vëndë. Më e ka du më të hekë nërvozin? Së përdu, ikë. E, që sa dhe të? A të që i bimë në një?
s'më du me vetë. Asin borg. Vetë. Kësë nëse t'je këtë fladitës. Ikme, fladitume, më s'më du. A të mërë më kop? S'më du, kop, kop, s'më du. S'më të morë, dhe? Ja. S'më i qovën, dhe përgatë. Jeri më të qafë e dora, mërë ka qio, të me e qi, o të prek e gjurë. Halo? Hoppa! Halo? Entschuldigung, dürft ich mich ha? Hier ein bisschen festhalten, um mich auszuruhen? Ja, sie ist sofort hier. Nuk die me vorhin, sie gut die. Sag mal da. Dürft ich mich hier ein bisschen festhalten, um mich auszuruhen? Was tun? Sag mal da. Ani lura? Ani moj, moj! Moj i mërë po... Opa se ljumë jam mërë mazama kjecë për mu. Hladna Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola! Ti më bobin zoth një ljumë, më bobin zoth nuk mas, tu hik, hik, në! Mas? Vaj, ku zonë! Hajt, puso pak në skollë! Ha! Ich schütte mich, ich schütte dich. Ich schütte dich nicht, was ich sehe. Danke. Und zwar danke, mein Sohn, was ich mir jetzt würde. Stopp, stopp, Boss. Hey, zieh, ich weiß ja nicht mehr. Vielen Dank. Halt dich nicht mehr. Schokja. Jo, sie ist auch kein Mythen. Wo Schokja? Es kann dich so, was du bitte mir voll. Hey, Mama, ich schütte dich. Nein, Lupa. Du bist nicht mehr voll, sie. Mama, se për mytë me e se ke ka mytët! O i njume, o ma du! Adzona! Adzona! Ka shë kjo! Ka dhë ku shërë! Ikë me ka doli, ha? Adzona! Adzona, për të nkime, pa e! Ikë! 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 Ha? Hajt, bot, hajt! Hajt, ditër mirë! Danke! Në më ka doli që so? Ja! Në mojnë ma mirë që asë blokë si ma njëne! Sajnë se ma kjetë si në kut? Hira, po e mram, që më gjujte! Që më spota faj! Lume, hira, dy të pa fumit. Që më gjurë si blok. Ajde, ajde, unë e atje t'ik nuk me fem, në akime t'ka. Në më se t'kallë që shkretë që t'as punë. Sui mëjnë. Një së drejtë, një së drejtë. Që mëjnë, që co? Ajde, ajde, ki me pa. Që mëjnë, që mëjnë, që mëjnë, që mëjnë. Pa t'a kërë të jetë për shko fajnë. Që në pësi me kohë të në mu. T'as për t'kallë, kërë. Ti me vjetë këpë këtë gjërverna, e në atyë, edhe këtë gjithë dhine më më në vjetë e ndi me pas alë shkojë me shpirë. Kom i zonë hake, të rije se të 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 Lume, e ti bo, pasë kërë të jetë, se i di këtë bona në vëtë. Ba, për zonë. Më sëmë si, se këtëjnë, se më se këtëjnë, kur nuk dalë mëve. Se më zdinë, një më amongë, hup, hup. Lume, që shabë zonë, më një të falja, edhe agës. A morë vesë. A morë dhe për ti, ngosht. Lume, morimi ti, pas ka gjithët, edhe për taj stëm, e të në nëninje. Ani, ani, ani. Ani, lume mirë, pasë. Mo të dikin s'kimi pasur. O dik, dik man. O dik man. Po për hapër një makë për tala. O dik. O dik. Më zvo hiqë të dik man. Një të është më alë bërë? E ti, Lume, me gjithë se
ti kemi pas do batica, do batica. Ti s'ko gjele, inshallah i marrë në valë të djetit. Jume, një shkenstarë, ki s'pason 2 vetë, 2-3. Për mu dasë, fështirës. Mungët me ndohë një herë e një 33 vjetë. Qa ta kokë nda? E di Jume, jo për një gjokët. Jume, prom, e më ka marë Jume dhe i vonë. Zdi. Zdi që bate? Edhe, i s'kruva një vjesë. Ushtë me ka shku? Qa jupi. Që që? Moti me ka shku, ashtë ti mësu shkolla manjë. E nëse jupi pas ka shku këtë pjesë? Ua! Nese, Jume, mundet e ndosh nga sa ka shku. Vesh, aji, e ka shku më masinë, ha? Aji, e kësha di unë kësha batë me apë pa? Unë e këmë shku me dorë. Edhe me zemërë.